Liçeni i Shkodrës është një nga pasuritë më të mëdha që Zoti e natyrë e kanë falur qytetit të Shkodrës, po njëkohësisht Shqipërisë, Ballkanit e pse jo edhe më gjerë. Për të folur pikërisht për një pasuri të tillë si Liçeni i Shkodrës, për florën e faunën e këtij liçenit edhe për mbrojtjen e kësaj pasurie, ne do të jemi në sot në studio e hapur me Ali Harusha, kryetari i Shoqatës Shqiptare të Menaxhimit Peshkimit, me zotin Rasim Suma, specialist i peshkut dhe njëkohësisht me zotin Arben Harusha, antar kryesisë së kësaj shoqate. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjetme. Faleminderit që jeni në studion ton. Faleminderit për ftesën që na keni bërë. Zoti Ali, ditët e fundit, kohët e fundit më sa, kemi ndjekur deklarata e kundër deklarata të shumta, Star Plus ka qenë gjithmonë aty pranë për t'i ndjekur edhe për t'i transmituar ato në ekranin ton. Megjithatë, pse këto deklarata dhe kundër deklarata me organizatën e menaxhimit peshkimit? Tështë një si shëqat, jena kryu mas disa punëve të mëlloja që i kena pas, shqecimeve të mëlloja që i kena pas, edhe jena dytëru se zban me kryu shëqatën shqiptarët menaxhimit peshkimit, duke e pas parasysh, se në të organizat që janë kryu që ishë 2002, kena punu aty deri sa kanë orë të zëtni tjera aty, në organizatën e menaxhimit peshkimit. E kena pasi se që ja punë ashtu, edhe jena detyru më shkput si qytetar, si specialista, si njerëz, vetëm me bat mujtën me siguru, ose me mërujt një pasuri kontare si që është liceni i Shkodrës. Në gjatë kësaj kohet kena pas shumë vështërsi. Kena sinjalizu të madhët vogër, Drejtorinë e përgjithshme të ujnave, Ministrinë e Mjedisit, e kena pasi s'kanë bënë gjë. Se, cila është problematika? Pse i keni sinjalizuar? I kena sinjalizu se kjo pasuri kombëtare ndodhet në një gjendje katastrofike. Ato njerëzit që janë në organizatë dalin e flasin për licenin e Shkodrës, japin menime e gjëna krejtësisht kundërta me fakte që janë sot në licenë Shkodrës. Kena bo kurse, kena hek gjutin e po liqme, kena gërmullu peshket, gjitha këto janë gjitha vetëm mashtrime. Qa thot organizata menaxhimit peshkimit? Kena pas dëshirë të mallit balafaqohna, me specialista. Kur thoni janë mashtrime nga ana e personave që përfaqësojnë institucionet shtetërore, organizaten. Në fakt është përgjegjësi e madhe. Organizaten. Organizata, pra persona që punojnë në këtë organizatë. Po. Ju po i po thoni se ato kanë mashtruar më sakt. Kjo është një përgjegjësi e madhe. Ja, këtë e mbajmë në përgjegjësinë e kësaj, se këto fjalë, këto gjëne kena thonë edhe në Ministrinë e Mjedisit, se e kena qunë gjykat, Drejtorinë e përgjithshme të ujnave dhe Ministrinë e Mjedisit. Kena bërë 26 seanca gjyqësore. A ka një vendim të formës prerë? S'kan marrë vendim, derisa u mërzit me na, e la me atë punë krejt. Pse nuk ka një vendim të formës prerë nga në gjykatës? Ata dinë, në cilën gjykatë është shqyrtuar këtë çështje? Në Tiranë. Në gjykatën e Tiranës. Edhe u mërzit me atë punë se me shku 26 herë me forcat tona, me avokatët tone, me njerëzit tjerë, edhe mas me la një vendim, na u mërzit me shumë, e la me atë punë. Zoti Suma, cili ishte objekti i kësaj kërkes padije për cilën shprejt Zoti Harusha, po njëkosisht cili ka qënë justifikimi apo shpjegimin nga nga gjukatës që nuk ka deri tani një vendim formës prerë? Të themë të drejtën e kësaj pytjes, unë nuk mund të ja përgjigjim, pëse unë në vonë jam bashku kësaj shoqatet, por fali përvojës të madhe time që kam të shtrit e sa vjetë specialist peshkimit, shofë e sërin e menaxhimit peshkimit në vite. Nuk du me forë për vite të kalumuna, dhe në 97-ën që kemi kënë 7 specialista. Dhe a zhujt peshkimi me mjete stacionare, me mjete fikse, duke zanë peshkun e malë dhe duke lejuar breznit e reja të rriten. Dhe ka pas një prodhim të ri peshkut që peshkimi i Liçenit të Shkodër ka mujtë gjysen e zonë zverjut Shqiptis të verjut me peshk nësa sot është. E tha këtë katastrofë, pa drejt katastrofës është peshkimi, e the me plot bjenje këtë. Se konkretisht?
që t'jemi qartë edhe për ato që janë specialistë fushës. Unë nuk kam asgjë me organizatën e menaxhimit, e cila nifet nga ministria, ka baj kontratë ministria bujqësisë, njerëz janë ato, por mu më vjerke që ata janë njës pa përvojë, nuk e njofin fushën e peshkimit. Dhe organizata e menaxhimit peshkimit duhet bëjnë menaxhimin e peshkimit. Që këtë zdin me ba, ta jap me plot bindje. Për të bëjnë menaxhim peshkimit duhet studiohet. Ta, nuk janë njerëz që kanë arë rastisht e të, dhe parin e të, ma gjatë e din të. Po, konkretisht, duhet ditë sa peshka, që të gjuhet e peshk, sa vetë vend që për të gjuhet. Për të bërë një studim, monitorimin e rezurseve peshkore, duhet një studim shumë i madh që ata as se kanë bërë, as edhe nuk mund të bëjnë edhe me dashë, s'mund të bëjnë se s'ka një specialist të tyne, dhe fatkeqësi e madhe. Nuk flasë vetëm për liçenën e Shkodës, për falë natyrës, Shkodra i ka tan ujnat, ka ujna malore, lumet, ka ujna foshor, liçenin, ka dhe bregdetit. Dhe këto nuk po shfrytëzojnë në racionale, por konkretisht për liçenën e Shkodës, si është liçenë baza. Ju po thoni se Ministria Mjedisit ka lidhur një kontratë me organizatën e menaxhimit peshkimit, e cila nuk ka specialist për peshkimin? Nuk ka asë specialist, kja fatkeqësi e madhe, një kohë që kena kënë shtetë, fatkeqësi e madhe që s'ka që nuk ka sankcionu, i takon si kur punoj një firmë nërtimit. Cilë është specialiteti i këtyre personave që punojnë aty? Ato asgjë. Nuk e di që a kanë pa shkollë janë të dy. Ka që, ma që e kanë marrë kjashtë. Si kur punoj një firmë nërtimit, pa inxinjer nërtimit. Këtë e kam ngritë me kohën në ministri dhe kanë thanë do bandi që për sa bandja. Pse e thamë këtë? Duhet bëhet monitorimi rezurseve peshkore. Duhet djetë sa peshka. Duhet bëhet studime dhe gjithnin bashkëpunim me malin e zi. Me qenë se është një ekosistem dhe peshko e ka pasaportin në bishë, si themi ne shka në Levisi e këna jetë. Dhe në bas të sasis peshko që monitorohet, dhjetë prodhimtaria s'pa futem thellë se sa shkoha me i përmend me një prodhimtaria licenit e mortaliteti i specieve tona, përcaktohet numri i peshkatarve që ta zanë këtë peshkë. Por jo të shkoj numri i peshkatarve në 400. Peshko atyra dhe numri i peshkatarve rritet. Kja është një pikpyse e madhe që e qënë licenin drejt katastrofës, është e kjo shifet, gjunës për shemblë gjunësa, specie autoktone, me vlerat mëla ekonomike, ekologike, etjere, etjere, si mjet nuk ka pas fare. Krapi është në ramje siper, së mund themi në zhdukje, por në ramje siper, këtë e shëf e monitoroj onë vetë me metodet e mija rritë qmimi i krapit, paken rritë 7-8.000 lek ilja krapit, e do shkojnë 10.000 lek edhe mati, pse s'ka? Shumë specie tjera, për shemëll amori, nuk janë specie të liçeni këto, amori, balzjani dhe plamze, po janë specie të introduktura, të hedhura, që nuk i bajnë dëmë specieve tjera, janë të drejtura se nuk riprodhojnë, nuk hedhen mra. Po ta kanë pas shumë të mira këto specjet. Për shemëll balzjani ka fillë e zofit u plankton, e që i derdhët në ditë kotë dhe ka këthujnë protein. Amori ka hangër bazën e gjelbërt, ka hangër gjelbrime, në i farë mënyrët në ikonë edhe në pastrimin e liçenit Shkodës, që po kënetizohet një farë. Plamza po ashtu, këto spese nuk janë ma. Dhe, po dëllë, s'po thëllon fartu, po dëllë të problemet, janë disa institucione që kanë akses në liçenit Shkodës. Ashtë teritoria e përgjithshme e peshkimit pra në Ministrisë Bujqësisë, që ka i përfaqësus, që i drejtori i bujqësisë për fatke që tha se njëftë drejtori i bujqësisë Shkodës. Në kontakt se njëftë, kusha se ka zhjërën të tonë. Ashtë një mos përpudhje. Ashtë agjensia e zonëve të mrojtëna, që ka rojët që e mbronë, ku në tashë dhe liçeni Shkodës, kuptohet. Ashtë bashkia, pa tjetër, që ka zhjërët e veda. Ashtë dhe organizatame, janë disa institucionit që nuk po veperojnë. Janë pavarën, a kanë varësi të nërishme. Nuk po bënë atë që duhet të bëhet. Në vlerësimin apo optikën të e personale, pëse nuk po e bëjnë punën e tyre këto halka institucionesh? Si që duke t'jallon një në tjetës. Pra nej, unë kam thonë ku ka veni, po pa thamë sëtë për kulturë, është edhe liçeni i Malizi, ku ka drejtoria kumëtare, drejtoria e parkot kumëtare, ku e ty kam kënë disa herë, e ty është drejtori, janë specialistat, janë rojet, janë të gjitha dhe kanë me ciklët mjë dhe jalan aty në menagjimi. Këtë të na, ka disa institucione që kanë vërësi dhe asë njëna s'po bashkëpunën, s'po banë gjatë të ke fundit. E pare kja e dyta dhe shumë projekte që po
aplikohen, po në hyn policiani shkote për ite me vlerat mëdhaje nga banka botnore, nga nuk po orientohen ma mirë me than nga institucionet, bashkia, ministria, komarin, sa këta ku, nuk po orientohen për nërhymje, për rritjen e prodhimtaris. Nuk po orientohen që këto peshkatarë që ja ban një numër shumë i madhë peshkatarë që dojnë me hangër, buke dhe ato, a fatkesi e madhë, se kanë era nga antë, kanë baj shpije të buz licenit dhe kanë baj lunër dhe gjujnë peshkë dhe ashtë e drejta tyne, nuk po orientohen që të meren me me aspekte të tjera të peshkimit, si që rriti artificiale e peshkot që e kanë. A fatkesi, a mirësi një anë, vjen firma turke e prodhon peshk në Koman, troft. Ne, nuk pse, baza e shkencore mungan, nuk ja dhanë anësi. Baza shkencore. Infrastruktura në personele, kuptojmë. Zoti Arben, në lidhje me gjyqin edhe objektin e kësaj padie, a mund të shpjegoni ju diçka? Tashin. Një se o gjetë në rrëmë. Edhe pjesa gjyqit, me ta thonë drejten, nuk jam se jam marë fort me këtë pjesën. Duke qënë se kënë qënë më të interesuar për pjesë tjera. Me kënë se kënë... Po, pjesë tjera, vërtet. Jo, unë faktikisht aderoj i vonë të kja shuqat, kështu që të pjesa gjyqit nuk du me i që është vendos gjykata. Kurse për të pjesa institucioneve që nuk reagojnë, të me thonë, i të pata që ku nali. Informacionet, dhe më thanë, prej që janë bëjë informacionet, prej saj shoqatës, drejtuar Zotit Panariti, Ministër, Ministri Bujqësis, drejtuar Zonjës Voldan Ademi. Kënë pasur përgjitë që gjithë këto shkrejsa? Pëta, pëta shpjega. Zotit Paulina Radovani, prefekti Qarkën, drejtorisë e timitat e morë Shkodër dhe edhe një shushë jo është shushë kabin edhe një e kontrolit lërë shtetit që tashi nuk ka pa e gjajnë që se nuk ka rëndësi shkresa fizike bravo atjerë i ta institucione pakten duhet me reagu një farë mënyre qytetare tash ojina ojina gabim na, ose i farë njëre do të reagojnë. Për njatë... Nuk ka pasur asë cilë reagimi, për thoni ju në lidhje me këtë? Përveç, falë, përveç Zotit Radovani, asë i këthim përgjigjit të ka pasë... Cili ka qërë reagimi Zotit Radovani? Atëherë, reagimi Zotit Radovani... Atëherë, ka kënë... A vanon e bërë në testit? Jo, me përjashtim. Bravo, zoti Valdana Ademi, gjithë nga kanë këthy përgjigje. Ishë ministri Fatmir Mejdim. Që i masti i kulinë. Ministri Edmond Panariti, prefekti nga kanë këthy përgjigje dhe tjerë. Pashtë jesë nga këthy e si përgjigje për këto kërkesa, për këta letra që i këna shkru. Sepse nuk e di. Nuk kanë pasur vlerë përgjigje që kanë këthy e këto institucionet? Absolutisht asë vlerë se nga kanë këthy përgjigje, dhe dëvim, do të sjarohena, keni shqetsim drejt, do të mërëna me këtë punë. Edhe gjitha këto janë kotit, pa vlera. Asë një rezultat s'kanë dhanë. Asë një janë i projektinë. Duhet pa tjetër një reagim nga në bashki, si pas jush, në mënyrë që të mërët situata ndorë? Për me mërë situatën ndorë këtë të na, për menimin të orën si shqoqatë, duhet më mlelë gjithë si qytetarë, si vlezën e motra, edhe dalim e t'i bëjmë balë kësaj pasurjet këmëtare. Ta mërojmë nga shgatrimi i plotë që pa i bajnë një grupë njerëzisht pa nërzeshen. Zoti Harusha një kosisht dhe Zoti Suma, ku e mbështesni ju në fakte konkrete kur thoni katastrofe dhe po shkatrohet? Nga gjutia pa liqme me gjeneratar janë zhduk 80% e krapit e karasi. Kja fakt kja. Janë zhduk 100% në mori, balzoni edhe peshk të volina. Ashtë bënë një masakur e vërtet këto. Ju jeni ndjeni të rasteve kur gjuhet me generator? Për dit i kësët, dit nat i kësët. Dhe nuk ka asë një lojë reagimin nga na policive të ndryshme nga na kësë organizate? Kanë shku i kanë ka dy persona, dy, që me thanë, njërë skotit, i kanë ka, pëse atës i kanë dhanë pare, i kanë ka për i kanë qunë polici dy vetë. Mas ta qunë. Asë kënë tjetur, ta dinë gjithë mund, që të të flasim ishtu, vetëm dy vetë që kanë dhanë pare këtëne.
gjithë ta din. Ata që japin pare si kapkosh, ata vazhdojnë zotin e paliqme. Këto deklarate janë pak... E i to... Mas mbrinat, mas mbrinat kanal sistem. Duhet me pas fakte... Se më janë fakte këta. Jo, pa tjetër. Por mu më shetëson një fakt që të shia periullën e pushimit biologik. Shka do të thot që asë një lunës duhet futet në licenë e Shkodës, me asë një loj mjetit. Me sa di unë nuk jam kreti sigur, po ali kanë dhënë leje që me gjyët, gjyëtin e njëtës me gripa. Mos valet të kur bjen krapi e të hillet krapi në nëjë. Konërshtim me statutin, konërshtim me ligjet, konërshtim me gjitha. Marri 100.000 lek, rastim, që se thunë, këti e din. Marri 100.000 lek, shtes, i të të organizatës, marri 100.000 lek shtes me dalje me gjyët me grepa. Aty me grepa nuk ka, nuk thujmë për këta qytetarë që dalin kënaj me grepa, në thujmë për licenin e Shkodrës. Se këta dalin kur dhejnë e të bënë qatë dhejnë, për licenë Shkodrës nuk ka grepë që dhënë njërë, e nuk dhënë krapin e karasin. Tu shifë një qëfar abuzime shbohen. Unë kam shumë reagime nga shumë Shkodran, amator të peshkimit sportiv, peshkatar profesionisa që njëf, dhe thëmë për drejten kam fështirë me shku në Shirok dhe në Zoge që më njofin tane, më thënë që atë u banë shoqat, si kur unë jam përgjithë, si kur mu më kalanë babat, nuk ka licenë, jem s'ma kalanë baba, se kam asiktisa e jaskuj, pa një prone përba që i dushet sona. Faktit që 400 peshkatarë gjunë të licensumën, një ko që i peshku bjenë, edhe i peshkatarë, dëndë me zanë peshkëmi o që u bukë fmive, edhe i batyrë si licit, zënë peshku një jashtë kosë, të zanjes në vendet në lumëna, pra në e ka shku zhjani e se edhe i den me zanë përshkë. A ka vakum ligjor për cilin po vazhdo në gjuhetia pa ligjme, apo thjesht nuk ka zbatim të ligjit? Të shti nuk ka zbatim të ligjit. Pra ligjit egziston? Përdesa është në lumën me urdën të ministit, në kotër i prodhimit, krapit dhe të familjes ti, dhe gjuhin përshkë dalin e gjuhin, është absurde. Marrin pare. Njerëzit marrin 100.000 lek natë për një gjenerator. I të njerëz që i bojnë këtë poshtërsi, e kanë qunë këtë gjenje, këtë pasuri kontore. Ska mas interes ma shumë se ju. Absolutisht se sa një qytetari thjeshtë. Të betë u me miliona këna hargju, si shocëvat në gjykata, e në ministri e gjithë konë miliona këna hargju për i këtë me orë dere i të. Ata së në dhane në si vendim. I kena bën letra, mërë gjithë ku i kena bën letra. Edhe asë një reagim, si ku mundësi këto njerës që drejtojt në rumë, që janë në Shkodër, mas më mledhë me dha një vendim për i pasuri kontore, me qenë të umorë, me qenë të bënë i mrekullite në këta, në thujnë me qenë të umorë, që në kanë bënë për Shkodër. Absolutisht asë i gjonë. Marshkas në falë dhe nuk ka kene larë koha ku bregu nga ura bënë se vjetër dhe në Shiroke dhe mas Shiroket për shkatartë me grepa amator që i kaloshin kohën, zashin 3-4 kohë krakrap në periode. Dite natën, sot nuk e ke një, beli thëmë kuj, po që me zanët e s'ka atërma. Atëherë ko atë zanë një për shkatartë me grep, pëshk ma shumë se zë një lunër me 1.000 meter rrita, lunër nga këto lunat profesionistëve. Por, thëmë, a fatkesi për zakanjorë që s'kanë profesion tjetër, edhe të gjithë familje të tush janë të angazhumë në peshkim, dhe të mos nëzjarën buken e gojës që dikur kanë jetu shumë mirë me peshkimin, është edhe i mangësi tjetër e kësaj organizatet peshkimit që kena. Kur janë ba të ndërtesa, kam kenën në protagonisë të, janë ba me të gjithë aksesort, është ba me dhumë në frigoriferike, rrathit 100 meter kup, me makinë frigoriferike, akull, me repart përponimit, në mënyrë që peshku të merët nga peshkatartë, jadhon edhe i makinë bele që me transportu peshku, të merët nga peshkatartë, të kja grumollojnë organizatat peshkimit, të përponojnë dhe kja rrisin vlejnë e ti. Biles është ma licenë si me transportu edhe në vendet e bëjës peshku. Mëna janë kërju infrastruktura, është ba mënyrë të tjilë, a përdorin se përdorin fare. Ose mund të përdojnë për punë tjera që së më të kënë me forë që zdi. Por infrastruktura është në kam, ka që në kam. Me generatorat të mëlej që më ikë, dritat më fut fjellë generatorin punë janë ba. Shë këto projekte tjera nuk e di se qëfar bajnë projekte të thashe dhe jam shumë skeptik. Kalojnë vetëm vishë e belem thiren në probleme skolastike, në adiftu leksion. Në më uqova bana, ka dhe probleme të tjera që i ngëriti u ma parë, për problemi në notjes licenit.
du të shifet aje, po një banë, pyetja dhe të hujve beletër, i thash, mërë zëtë një, a keni kaqë substancë, pëse sa substancë që janë, a kanë akses të në jetën e peshkët, dhe peshku kur hatë nga njëri, a kanë, jo pa me cionë banë, po për që atë, pa më diftën se sa substancë ka, edhe tanë, pa më diftën se me qënë milën fushët rrëth licenit, pa më diftën specjet e peshkimit që i dinë edhe fmit, ti nërhynë, ku e shef keqë nërhynë, edhe janë paret muaj, absolutisht. Edhe aqë ma keqëja, këto specialista tanë prej Tiranit, si kur s'ka specialista Shkodrat, agronome, djane që merën në një universiteti që ka dhomen e që ka njësë pregaditën shumë. Ka 20 vjetë që vinë nga Ministria Mjedisit, që ishtë në 2200 e kënej, flasin në nërë teorike, me thonë menja se këtu të shpo, bëhet në e mërkulli e madhe shumë. Në praktik, absolutisht asë gjë më vogla se bo për licenin e Shkodrës. Këta njerës që janë sot aty, kanë abuzu me gjitha fondet që kanë nërë të, me gjitha paret e peshkatorve, me gjitha paret e vonëve, që ta dinë gjithë, me gjitha paret e dajlanit, po shkputet licenin e Shkodrës, me dajlan edhe me pinar po shkputet prej detit, pa të qësi e madhe edhe kja. Pra i të njerës duhet me vundë ure i të. Kanë privatizu lokalin Shirok, e kanë bo lokal privat, në natë ko kena pagu menagjerin vetëm me njatë lokal. Ti kena dhanë, me qera e ka përnu menagjeri. Tjetër kur s'ka marrë rasi lekat i në organizatë. Ajo në ba zgjede e të reja, Ali. Ko të me të pytë, zgjede e të reja. 7 vjetë sa bo një herë. Po si e ka... Mledhe organizatë. Si e ka statuti? Statuti e ka një herë një vitë mledhe organizatë. Një herë në 2 vitë bo në zgjede e të reja. Ato janë 7 vjetë që s'kanë bo asë një. Zoti Jarben, në lidhje me këtë gjuajtje të peshkut me gjenerator, a është problematik nëse konsumohet një loj i tjil peshku? Nuk jam në qenje, se nuk kemi fush, kja pjesa e konsumimit. Kemi fush, peshku pa nërhin këto, pa jo japon këtë përgjigje, në asë ju i një pas taj kalon të zoti... Jo, pa tham pjesën e peshku që gjuajt me gjenerator nuk përbën në i rëzik për jetën e njëriut. Por mund përbajnë në rëzikë peshku që zhjet me lanë plase, që zakonisht nuk mund thejme, janë radhu shumë. Nuk aplikohet këto me përjashim në bunë, në dardhjet bunës atje që aplikohet. Ky para që të rëzikë shmëri për jetën e njërët. Nërsa peshku me gjenerator, por damton masë, damton bil masë, damton dvegjile të mëllaj, kjo është e keqa. Qëfar do shtonë të më falë, Zoti Jarben? Dishtë të shtuja që në lënë zhvillimin, një atë që sa po të fazut një, përshë një putar ka është embryon, normalisht ka 220 valdë kur futet sondën, edhe normalisht që damëtën embryonin, ose putarken, si thëmë. A shpërtarët kështë se për zonët pëjore po ma diçka, sëpse pyjit shikohen edhe një dronë që pritet, e shikon shumë njës dhe dhe prënë. Nësa peshko nuk shifet, është në nujtë, dhe nuk ka banë zakon me qitë kokën, me thanë që ato banë. Por faktet të regojnë aqia që atë drejtë këtë. Shqetsimet janë edhe nga specialistat, më lezit që jetu ka specialista, kam pas kontakt dhe vëgën me ta, në pas shkëmbim eksperiencës, këna shku, këna arme, të të shë nuk e dhja, shkuj në vinë, janë shprej shumë dhe kanë dhanë edhe rukë. Unë si e përmenda parë me gjithë këta ujna mund të kërionë ekonomi të vogla edhe në kanale fadice, ku metjet shtazore dhe bimore janë prezente, peshku nuk pin ujë, jeton ujë, ujë si hinë delë, zgjanojë dhani, dhe kërionë ekonomi të vogla për familjen ose edhe ma gjanë. Me këtë duhet të merën, që shkojt e rrëthu mundu, me këtë duhet të merën, që një pjesë peshkatarëve janë shfrëdzus, të kalenë rritë sa peshkot, jetojnë edhe ta dhe peshko, jetë mundësi që mu zhvillu, nuk Shtu bani, gjuhëti, mërë mazven, janë ligje biologike, mërë mazven, vazhdojnë. Një generator, më rasim, a komë si të flasë? Po. Një generator, vetëm një generator me dalë, në licën e Shkodrës, me mira, mira rasat peshkot, më ordhin për e ti, e shkojnë fontuje. Me mira tjerë, dalin si për ujtë e hanë për bardhët. Aty se, po, jenë ato folë kështu krejtë të shte. Pra, bat një zgatërim i plotë. Ku ka shku, është duke gjithë dhe gjithë. Me pak fjallë, dhe doja për se cilit, pasi jemi në përfundim të intervistës,
Mendimin tuaj se cilat do të ishte zgjidhja më e shpejtë për këtë problematikë që ju ngreni? Po, fillojmë me zotin Ali. Zgjidhja më e shpejtë për këtë punë është gjithë këta njerëz që kena sinjalizuar deri mësët me letra, me fjale, gjithsesi kena vënë dijenit mallet vogël. Ne ju bëjmë thirrje mbledh, no? Si drejtuesat këtij qytetit, gjithë bashkë e jepni rrugë kësaj pasurie kombëtare. Se ku a shku në një gjendje katastrofike, licendi Shkodrës. Zoti Suma? Kjo që i tha Ali është në vend institucionit përgjithse për licendi Shkodrës, janë disa asë, pa hime i përmend, du të vlerësojnë këtë licendi. E para dhe e dyta, i komuniteti që jeton në atë përshkim, du të interesohet të qënë zanin ma shumë, mas me alan një farë Ali Harushet, e një moskujton se apravën Ali se e rasimit e penit. Të interesohet edhe ta ma shumë, tënë që atë u ba. Flasin, gojarisht flasin bëllë, por e punën të qënë zanin, ku duhet me që zanin? Po institucionet të përgjigjen kësa. Zoti Arben, ti qka fundit? Prep të mërujtja, une thash, mërujtja lënë me dëshiru, ba mu ba mërujtja, për mendimin të nga që i kam punu dhe të ko, momentin që funksionan rujtja dhe më thanë, e këty në shkelzve, për mendimin të soa njof, gjithësha ripërtrihet, dhe më fa. Ju falenderoj shumë që ishi studion tonë, shpresojmë që kjo problematik zgjillet sa më parë dhe të mbrojmë këtë pasuri e cila është publike, është e gjithve ne. Faleminderit. Shikues të Star Plus, kemi qënë kështu në një intervist me përfaqësues të Shoqatës Shqiptare të Menaxhimit Peshkimit, urojmë që kjo problem zgjillet. Faleminderit që në ndoqët. Faleminderit për jush.